Jetzt Mensch. nehmen wir auch nicht mal an, ist Minute live, nicht Millionen Like. Kindest. Ohne ja, bei 400.000. Ja, nicht so schon bei Like, aber ich das bei ganz schön. So, die Bekauft, die Bekauft, die Bekauft, die Bekauft, die Bekauft, die Bekauft, die Follow, die Bekauft, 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 Alis, ti mos shkoje me gojë që të kukin amë dhe. Alis, ose o të faliloje. Dhej, ku të folin gojë që të kukin ba. Ua, ku shpem, po pse ke tren nuk ma qënë me musha qalens të ongë shazem. Po, dhe unë i thash, gjune ti kështë një tren. Tore të para, me oj për andori zotë ju bekuar. Po, ku shtrimi më guzë që shtoj e ka qef, i kishtë të bokë që ti natë nuk mishloj, keme qëllë. Like, lullë, gotë sa bura, ti nga dra. Ka ongë shazem, është që jam, respekt. Ajde, klitë të para. Like, me rakece. Tore. Që ta lisën kom kjef me rukë qëtu. Trose, trose, trose zotë ju beku. Aboni lajka bre Lushka se 600 vejta e në aboni lajka bre si këtu me mujtë bote. Pika Malsoria kush nuk kom ka pika Gorgi. Ta nena. Hajde, hajde, njes, like, like. Rejnë 24.000 be blej torë. O, zotë, pse buna bre me këto, në pse buna. Bolve move se pasha Allah i një tranove dhe atot Gorgi. Malaj be da finë bashkë. Jemë su atot Gorgit me qëtësi i tranove, okej. Foli loje se ta rrasë. Trose. Po fali lojës bra Alban, mos nale me hubre. Respekteve keve pa sha familje, po falo e respekt. Po fali lojës bra Alban, po fali lojës bra Alban, mos nale me hubre. Po fali lojës bra Alban, njejt edhe për mu valoj. Edhe për mu e para. Halo, atë zurë. Malësore, atë i me funë që përë. Mara haqjibe, o haqjin qafën more. Edhe mu e haqjim mos musel krepari se blok dhe të arrasi. Ba loj me atë e më në qafën more, e di që do po. Edhe e du. Ama, ne emni be o haqji. A ne, haqji, a me kom e në rumbi emri, mi e shko. A i kia lo vinsat, po, po, i kom 19 vinsa, 20. Po, i kje? 19, 20. Po, fatëm për bjeni natë mu mujdo e le po. Po, mle bela atë tisha, po, më thuje, të më lavejti, Gorgi, le mra atë mujdo bu. Ziftarisht e më i furë. Ote, Alban Princi mos e prano, bre budal, fal ljope i shkere. Bash prano, bash mos e prano, shkere një ti. Pa bash fari fort, kërë me shtamu të pikë, ka të pikë i fal. Pa mi me prano, se të rapam së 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 Ani mirë shumë gërë, që dash unë e tabaj një një? Unë e tabaj një, që dash unë e tabaj një, që dash asë nuk gërë. Alis, heke këtë plaf, oj Alis, që heke këtë plaf? Kukin pak më dhe. Shka qëtër, heke këtë ket plaf, ama që ashtë të kuk, hello, qëk. O laj, kapre. E dreth ka tokën, që ti e fitoj më lojën? Hajë, rrej më elësore ti me këto dënet mërdhej fta se në të fiton kur. Pari me ndërët keve, o një është kushtërën pa e mërë. Me donë, po më elësore, jam ma shumë zi. Me këto donë, po më elësore, ta se në të fiton kur. Këtë që tu gërgjën rëkë në sonë. Tu për zetë kompani, po më të mija, se ti.
Ja se di Muhamedin e bukës më lësurja. Po mirë, po le më ndire. Po të shumë. Garg, nije, ne, dë, tre. 400 pik. Ja, pse ma dhe kushtrimi me tre në mushi? 400 pik, pili, pili, tre. Nori, ka me të ro. A, kushtrim, e shëqire. Ta të bojë me të ogja me në frikë. Këtë që nga të popi, s'po ban bajnë. Ope, Se më natë unë veç me pikë të mloja me gorgin më lidhë. Hy Allah! Oho, më shele gujë ta tup tup. A sha zotin të ka arë fundi. Po të ta faleminderit shumë. Po ka zoj që të të rëmejpi, të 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 arrasin boks pa sha Allah. A e më shumë shumë. A ko boks, dikosh? Se o qa mil faleminderit. Dhe boksi, me ndo. Hajde, hajde për pas. O, Almir. Dhe boksi. Ej, nisë më raketat. Arbesa. Për Amerikë. Mone me lule 4 të gjatë. Në poja! Sërë strëngë, o falë më ndire. Ta ka unë qa zemë, sa mire për shumë të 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 Alban? No competition ka de konkurenca, ka zoni ta de veç shkela si pleshta, tropoja që dimi. Tros në like-in ka pak. O, djallë tropoja, o, bish! O, kide! Në ndo, baby Lea! Nasë mendi, falemendire. Nësi, na fi! O pish pasha kurani këmë harë me qështë. Ja, bëse qëfarti, o, ton djali! O, bre, pse, bre, loqë, kanë të falem le asë lajka. O, qërë, bre, si më t'jem të hup? Like e share, like e share, like e share. A një sa do me pitu me mu gjithë mu. O, qëndrimi së mojli, ta o zemrë, respekte gjithë kujtë, bes, as kujtë, faleminderit edhe tje. Ton, ka lëfë shimë. O, loqka, bani bre lajka. Allah e së ka të lëfë. Faleminderit, ta unë kësa zemrë. O, e të me të bani. Faleminderit, pari. Një, se ma ju di su martoni, o, gjuj Albonit dikush, Alisës, dy lullet dikush, shire 236, 200. Se ma su martoni. O, të i bak, mësallë pali dhe si shta shpënd pëthojnë që kanë mu ma fiti u lojen. Bani pitaj lojen, për du me thonë pëse su martoni, këshire njejt edhe në pik jeni, veç këshire. Ojtë në e mine, atja di fjallë gorgit thuja. Po lëvë së arike njërë. Ujna në Emine, besom se Emiro që i ka për shpipën TikTok, bon që shtë si aaa, pëndi. Kështë qaj po dike me bon, pite me qitë po qitë ke. Se ku pëndjen TikTok sa anë të pshalu nga, më s'pallë për jetë ta për të lade. Vetë si t'ken, si t'ken ata box, edhe e t'i gjithë. Ka të ove lisi, faj. Të du, sa, ojo, sa, ojo, sa, ojo, sa, ojo, bravo, gjuha në komente, bravo, bravo, Ljocki. Kështu më tha? Parë, zë që kam tha që u keshë, o shejtan. Diko shta boni të du. O, ti marësurën e balë, budalicë jam. Edhe harraj, trilë. Kështu ma kalen. Pa shaloj, ti po kaloj shumë. Ka falen, banë, banë, banë. Në sekunda, që a thëm të jarë. Ti thë të du. Ka piti që do sejën e tani masë, që ka tha? A të kalëzoj? A përshë? Ju më kjo ka me atru lafëcënë, këmë e nuzi e më të përpa. A të kalëzoj shka tha? Like, like, thash. Ta më s'fol për jetën te me private, thu ti që jena të fol për Michael Jacksonin, da. Po, se tha, sa ku pidin ti se one di me gatu. Po, nuk ka jetë private me qitë një pite, oj Alisa Ademi. O, bre, nuk më ke mujtë për zdiqa put, të shka s'pu bojë zdiqa të shumë. O, bre, Alis, loja, se 30.000 aqoj zhivën, foli loja. Dhe jepa se këtu e fitu loja, da. O, e fitu ma loja, nuk ka ardhë bunë. O, Allah, se bre. O, Allah, se me monit. O, me monit. O, me monit, mo. Këshire me kje nojt gjithë lëkit. Qa, e? Gjoje, loja. Ajë, unë ashtash, gërgë,
Muna shtë. Jo, jo, ti vino ti falenderoj njerëz që ja bëjnë. Vesh pa. Esë mur goca. Sarik. Om dekor. Sarik, më falni. Çao, hile bani lajta. Mendi, faleminderit shumë shumë shumë. Sir, sin baba. Ne i krejtë shumë shumë. Bani lajta, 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 lajta. Sorry. Sarik, kjo mund të kizë shumë. Po shti me pimis. Po Florentin, mirë valla. Shti pimis. Seriozisht pimis. Gati Italisë. Lajta, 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 po shkoj. Mone me. Korina ti të malsur ose truse lajkin. Truse. Truse Korina ti të malsur. Ne bëjmë komentet janë të bila.